Në minutat në vazhdim do të jem me pulmologun doktor Besim Morinën, me të do të flasim sa i përket problemeve dhe trajtimit të astmës dhe bronkitit, të gjitha këto sa i përket këtyre problematikave dhe tashmë që do të jenë më të shprehura me fillimin edhe të motit më të ftohtë dhe mënyrës se si mund të i trajtojmë ato dhe po ashtu dhe mund të bëjmë diçka për të parandaluar acarimin e tyre, do të kemi mundësi me i diskutu me doktorin në studio. Doktor, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Mirësiu gjitha. Është nalësi që jemi ne, të plasim prapi kresht për bronkitin edhe për asmën, sepse mendoj se tashmë është ajo faza, le themi, para përgaditore që do të përballemi në sezonën e vjeshtës edhe dimrit, apo jo. Ndo të shtatë nisim bisedën fillemisht me çfarë konkretisht kuptojmë me bronkit, edhe si është ndëlidhja e saj me asmën. Pikrisht, si që thëllë ti, tani më është preokupimi më i madhi pjesës pulmologëve dhe alergologëve janë problemet me rrugët e frymarrjes, pra këto pezmatimet e rrugët e frymarrjes, apo inflamacionet që i themë ne, që ndryshë që uënë bronkite. Dere me tani për fatë keq, preokupimi më i madhë ka qenë vetëm COVID-i dhe pneumonia që i ka përcjellë COVID-in, tani me ullin e rasteve, po shofin gjithmonë e më shumë. Kjo shto dhe sezonës, ndryshimit të motit, ndryshimit të temperaturës, dhe lakshti sajrit, ka bërë që një grupi madhi personave që kanë tendencë të kenë probleme respiratore, kanë tendencë të kenë bronkite, të kanë keqësimet këtyre bronkiteve. Ne po flasim për shumicën e rasteve për probleme kronike, pra për personat që kanë probleme vazhdueshme me rrugët e frymarrjes tyre, me që ata shpesh i quajnë si ftohje, pra i referohen si ftohje të shpeshta, apo i referohen që janë më të ndjeshëm se sa persona tjerë, dhe këto ftohje shpesh kemi bëjmë me pezmatime sisteme herët, inflamacionit të rrugëve të frymarrjes të tyre, pra bronkitet që i përcjellin. Shumica këtyre personave normalisht janë edhe konsumues të duhanit, që është një prej shkaktarëve kryesor të problemit të bronkitit. Dhe po ashtu shpesh të disa persona, kjo mbindjeshmëri e rrugëve tyre të frymarrjes, vjen edhe si pasojë mbindjeshmërisë në atë kuptimin e ndaj alergjenëve të ndryshëm, si që janë polenet, apo myku, apo do të thënë alergjenë ndryshëm inhalator që i marrin përmes frymarrjes. Dhe në shumicën rastëve, këta persona vinë me ankesa, një ndjenjë shtërëngimin në gjaks, një ndjenjë të shpeshë dhe kolës, me apo pa sekret. Pastaj kanë dhimbje shpeshë dhe në shpinë, përveç gjoksit, në fytë, në gjire të zërit, apo edhe nga njerë dhe frymëzënje. Kështu që janë simptomat shumë të shpeshta, sidomos në këtë sezonë, që si se thashë më herët kondicionohet edhe nga ndryshimi i motit, edhe nga ndryshimi i temperaturave, ndryshimi i ambientit, se shumë persona kanë qenë pushime, kthehen, pastaj më një herë këtë ndryshim i shpejtë i ambientit bën që ata kanë të ftohje. Se dhe moti aktualisht një ditë po kemi goxha ftohtë ose me shi dhe më pastaj dita tjetër është pothuajse po futemi në verë dhe këto me siguri janë e favorizojnë tepër më favorizojnë një gjendje të tillë. Kom pa shumë persona që janë kthyer nga pushimet së fundit dhe momentin ata kanë përshkruar që edhe gjatë kohës pushimeve dhe pas kthimit me njëherë kanë pasto problemet me ftohjet që në këtë rast e kemi bronkite që në pa tjetër duhet të trajtoheshin. Në kuptoj. A ka ndonjë kategori flasë saj përket moshës që ndoshta është ma atakuar nga këtu probleme se sa një tjetër? Shumicën rastëve në rastet kur kemi të bëjmë me bronkitet kronike, pra ato që përsëriten gjithmonë dhe janë shkaktuar nga duhani, ne flasim për pacient më në moshë, ata që kanë stazh të pirës duhanit për një kohë gjatë, edhe normalisht ata janë shumë të ndjeshëm dhe ndaj ftohjeve edhe këto bronkit, këto acarimet bronkitit, se duhet ta kemi parasysh që kjo është një problem që i përcjell ata gjatë gjithë kohës. Po në shumicën rastëve, problemi nuk është i theksuar, sëmundja është e qetë, se themi e fjetur dhe ata nuk kanë probleme të mëdha. Momentin që kemi këto ndryshime, ose një infekcion viral, ose një shkaktar tjetër, një ngacmos, si themi, atyre ju acarohet sëmundja, dhe pastaj kanë të simptomet mëdha. Ne pa tjetër duhet të qetësojmë sëmundjen dhe të vazhdohet me trajtim. Po ashtu duhet kemi parasysh që kemi një grup madh të popullatës, të rinj, që po ashtu dhe ata
cilët nuk kanë pirë duhan më herë, dhe nuk pinë duhan, dhe kanë kësi ftohje. Në këto raste ne shumë dyshojmë për bazën alergjike të bronkiteve apo të astmës. Pra në këto raste gjithmonë dyshojmë që ekziston një mbindjeshmëri atyre personave ndaj alergjenëve ndryshëm. Tash në kohën e vjetër nuk është ajo është keq kuptim të mendohet që vetëm pranverë kemi alergjen, por alergjen mund të kemi gjatë gjithë vitit. Ka njerëz që janë ndjeshëm ndaj plurit të shtëpisë, ka njerëz ndjeshëm ndaj si themi drunjve të ndryshëm, lisave të ndryshëm, barishteve, cilat shpesh lirojnë alergjent e tyre edhe në kohën e vjeshtës. Dhe këta persona mund të kenë acarime të smundjeve të tyre dhe mund të kenë simptoma edhe në këtë kohë. Unë gjithmonë më shumë kam parë, kam si themi një fat në fatkesi, puna e Covidit bëri që shumë pacientë kërkojnë ndihmën e pulmologut dhe rastësisht apo aksidentalisht duke trajtuar për Covid janë testuar, janë diagnostikuar edhe me një problem me rrugët e frymarrjes, me një astmë bronkiale, me një bronkit cilën nuk e kanë pasur në dieni, nuk kanë qenë dieni për atë problem, kanë pasur gjithmonë probleme, por nuk kanë ditur pse kanë atë kohë kronike. Është neglizhohet, pra duke thënë se është ftohur moti dhe kam një kohë sepse kam pasur ftohtë ndikoj ose diçka dhe neglizhohet dhe nuk i shkohet deri në fund me siguri këtij probleme. Pikërisht ne kemi tendencë të arsyetojmë gjithmonë ato simptomat tona. Është një grup i madh i popullatës gjithmonë arsyeton gjendjen e vet. Doktor Google sot. Po ashtu, unë shpesh janë disa simptoma që ne neglizhojmë. Për shembull, nëse një njerëz ka një koll kronike të paarsyeshme, asnjëherë nuk e kërkon pse ka atë koll. Normalisht një njerëz nuk duhet të kollitet. Normalisht nuk ka nevojë të kollitet. Kështu që një njerëz që ka një koll kronike që ndjek me vite, me muaj, me vite, atër gjithmonë duhet ta gjej shkaktarin asaj kolle, se kolla është simptom që na shtyn me gjet shkaktarin e asaj simptome. Edhe në shumë raste kam parë, sidomos gjatë kohës Covidit, që persona ndryshëm kanë pasur me vite një problem, një kollë kronike, të cilën e kanë neglizhuar ose nuk janë marrë me të, dhe në momentin e ekzaminimit tyre, auskultimit, dëgjimit, mushkrive, janë vërejtur ndryshimet që kanë treguar për një bronkit apo për një astmë bronkiale. Në këto raste, doktor, pra kur po flejmi se në ato raste ku ndoshta nuk përkeqësohet gjendja klinike, një pacienti aq sa për të kërku ndim, edhe mendojmë që mundemi me trajtu në shtëpi, po në ato raste pra ku neglizhohet, çfarë konkretisht mundet me ndodhë organizmin tonë, të cilat janë ato pasoja që mundet me i pas trupin, në që fëse nuk dhe trajtohet një asma apo një bronket? Është shumë rëndësi dijet që këtu janë probleme kronike që ndjekin personin për një kohë gjatë, do njërë të gjithë jetën, edhe organizmi funksionan ashtu që ne i kemi disa mekanizma kompenzatorë, se i themi. Kur jemi tri, e kompenzojmë simptomet, sepse nuk i vrejmë ndryshimet, sepse trupi është e ri edhe një parforme nuk e pësën shumë. Po me mosh, mekanizmat kompenzator humbin dhe simptomet gjithmonë bëhen më dukshme. Edhe trupi fillon me i vrejt ato ndryshimet që potencialisht bëhen pakthyshme. Kur themi për ndryshimet pakthyshme, flasim për obstruksionin, për ngushtimin e rrugëve të frymarrjes. Në fazët e hershme të smundjes, obstruksioni apo ngushtimet e rrugëve të frymarrjes është i pavrejtshëm, po edhe i këthyshëm shpesh. Mjafton me terapi edhe këthejet, do më thanë, lirohen rrugët e frymarrjes. Me mosh, nëse vazhdon pirja duhanit, për shkak, nëse vazhdon ekspozimin pluhurat dëmtus, ose nëse vazhdon ekspozimin ndaj alergjenve, po që edhe nuk trajtohen, do më thanë, ajo me kohë shkakton këtë ngushtimin e rrugëve të frymarrjes, që bëhet gjithmonë më i dukshëm. Dhe persona të tillë më vonë fillojnë të kenë edhe probleme me frymarrjen, pra kanë frymëzënie. Dhe kjo frymëzënie shpesh u shfaqet zakonisht në mundime fizike ose her pas here. Edhe si thamë më herët, edhe në këto raste shumë persona i arsyetojnë atë frymëzënie, gjithmonë më thonë që unë kam pak humbje të kondicionit, nuk jam marrë me sport, dikush thotë kam shtu peshë, domethënë kanë tendencë të arsyetojnë edhe frymëzënien, ose si themi, andjenin e mos ngopjes me ajer.
Dhe në këto raste, nëse vazhdojnë të mos trajtojnë, mos të kërkojnë ndihmën e mjekut, mos diagnostikohen detajisht, me kohë kjo frymëzonje, kjo ngushtim e rrugës frymërore mund të bëhet i pakthyeshëm. Edhe pastaj edhe me përkundër barnave, si themi, largimi simptomave, përmirësimi i kualitetit të jetës është shumë më i pamundshëm. Pra këta persona me kohë do të kenë gjithmonë më shumë simptome, pastaj do të kenë gjithmonë më shumë ngushtim rrugës frymërore, frymëzonje, edhe kualiteti i jetës do të jetë gjithmonë më i keq, domethënë do të kenë kohë, do të kenë simptome gjatë gjithë kohës, do të kenë kufizime të aktiviteteve ditore. Fillimisht nuk do të kanë mundësi të mirën me sport, pastaj edhe aktivitetet e përditshme do të bëhen gjithmonë më të mundimshme. Ne po flasim për persona të rritur, do të thotë që përballen me këto probleme, megjithatë sidomos bronkitet, po edhe astma ne e hasim shumë edhe tek moshat e reja, e fëmijë, edhe shumë të vegjël. Dhe tashmë është një prej diagnozave që shkruhet më së shpeshti edhe nga pediatrët, pulmologët tek fëmijët, sepse ata shumë shpesh përballen me këto kollën, ka të tillë që sapo të nis ftoja e motit deri dikur në pranverë kanë kollën e vazhdueshme. Pikërisht un shpesh i referohem si janë këto diagnozat moderne. Pra janë probleme që faktikisht i kemi të shfaqura tani së fundi, gjithmonë më shumë. Ne më herët nuk kemi pasur probleme të mëdha me astmë, ndoshta për shkak edhe në diagnostifikimit, pra janë diagnostikuar më pak, po ndoshta edhe për shkak, domethënë ndryshimeve, si themi, ekonomiko-sociale, se si që dim, astma gjithmonë më shumë është ka tendencë të rritjes në vendet e industrializuar, në vendet urbane. Gjë që po ndodh, domethënë në vendin tonë, po shndrohemi nga një shoqëri rurale në shoqëri urbane dhe këto simptoma kemi gjithmonë më shumë. Nuk dihet shkaku pse mendohet është teoria e mos ekspozimit në alergjen natural, po ende mbetet për të parë. Po më rëndësi që është, dihet është që siç e thaj atë, ne gjithmonë më shumë po takojmë fëmijë edhe të rinj që kanë probleme me ngushtim të rrugëve frymërore, me pezmativje të rrugëve frymërore, pikërisht me stilin e astmës edhe bronkitit. Edhe për fat keq shumë prej tyre kanë mbetur pa diagnostikuar për një kohë gjatë. Kjo për shkak që shpesh është neglizhuar një ftofje, është neglizhuar një kollë të një fëmijë, ose gabimisht është trajtuar me antibiotik një kollë që nuk ka pasur infeksion. Jo çdo kollë është e lidhur me infeksion, jo çdo bronkit është e lidhur me një infeksion të një fëmijë. Shpesh ndodh që ajo kollë apo ai bronkit jetë i lidhur me një alergjen apo mbindjeshmëri ndaj një alergjeni. Tashti së fundi kemi një më shumë një, si themi, një përgatitje më të mirë të profesionistëve mjekësorë, pediatrat gjithmonë më shumë janë të diagnostikuar smundje obstruktive dhe astma të fëmijë dhe të rinjt, po ende kemi për të bërë shumë, sepse për një kohë gjatë janë problemet që kanë mbetur pa ndonjë adresë dhe nuk janë adresuar shumë, nuk është folur shumë për këto probleme që janë shumë të shpeshta. Vetëm të bëjmë krahasimin me vendet perëndimore ku, domethënë, numri i njerëzve që kanë probleme me astmën, me bronkitet, me alergjitë është tepër i madh, është pamundshme që ne të kemi një numër të vogël. Kështu që me çdo ditë më tepër mua mbije, domethënë, në praktikën time klinike që të takoj gjithmonë më shumë të rinj që kanë një simptom po që thjesht nuk e kanë diagnostikuar deri më tani. A mund të jetë gjenetike kjo? Po, një prej shkaktarëve kryesor është edhe predisponimi familjar. Pra, disa persona kanë predispozita familjare, pra janë familje të caktuar që kanë tendencë të kenë probleme me frymëmarrjen. Unë gjithmonë gjatë ekzaminimit të tyre i bëj pyetje rreth historisë familjare të pacientit, edhe gjithmonë kërkoj të marr informacione sa më të theksuar sepse është tendenca që dikush që ka pasur në familje dikë me alergji frymëmarrjes me astmë apo me bronkite, edhe ai të ketë një predispozitë pra. Nuk do të thotë që edhe ai do të jetë i smur, po ka mundësi më të madhe të jetë i smur se sa dikush që s'ka pas dikën familje. Ndërkohë, duke kaluar vjeshtën edhe jemi edhe në dimër, fillon edhe ngroja dhe ndotja e ajrit bëhet shumë shqetësuese sidomos për pulmologët. Vazhdimisht ne kemi pasur pulmolog në studio duke na rekomanduar që të mundohemi të shmangemi
sa më shumë që kemi mundësi apo të mbrohemi. Tashmë e 2 vjet jemi me maska dhe paka shumë ndoshta po e bëjmë një udhë dy punë, po mbrohemi prej Covidit, po ndoshta edhe prej ndotjes së ajrit, edhe ndotja e ajrit prej ngrotoreve dhe prej makinave që përmendet dhe çështjen e të shenurit një vend urban, krejt këto ndikojnë edhe rëndojnë mushkëritë e gjithë së cilit, pa dallim me siguri. Në ato raste kur është shfaqur edhe Covidi, që gjithashtu ka sulmuar konkretisht në rrugët e frymarrjes në mushkëri, sa është vështirësu dhe sa jeni të gatshëm për është një periudhë prapë më të vështirë tek ata që mund të përballen me bronkit, me astmën, po edhe me virusin. Kjo po përsëritet çdo vit. Domethënë në të njëjtën kohë gjatë muajve të ftoftë të vjeshtë së dimrit kemi probleme të mëdha të ndotjes. Sidomos në vendin në qytetin tonë që për fat keq ndotja është si themi maksimumin e gjitha qyteteve gati të Evropës apo në botë. Kjo është një problem që për fat keq gjithmonë më shumë po bëhet më theksuar. Më shumë po kemi probleme sepse po kemi ndotje gjithmonë më të mëdha. Dhe makinat edhe ndotësit nga djegja e materjeve për ngrohje ka bërë që në Prishtinë të kemi gjithmonë e më shumë ndotje gjatë muajve dimrit. Kjo me njëherë reflektohet të personat që kanë probleme respiratore. Ata që kanë bronkit, astmë, smundje tjera shoqëruese, emfizem apo smundje tjera, edhe kardiovaskulare, me njëherë do të kenë përkesim të simptomeve tyre. Dhe ne nga gjithë kësaj kohë në mirëmi në trajtimin atyre, pra kanë përkesim të smundjes tyre, po mos të harrojmë nëse kjo vazhdon kjo ndotje për sërite zdo vit, atëherë ne do të kemi edhe fillimin ose shkaktimin e smundjeve të njerëz që s'kanë qenë smundë më herët, pra shkaktimin e dëmeve të personat që më herët kanë qenë të shëndosh. Nuk e dija do të mund bë diçka për këtë, që është më rëndësishme që ne të bëjmë atë që kemi mundësi të bëjmë. Në rastet kur kemi ndotje të mëdha të ambientit jashtë, të zvoglojmë, domethënë, si themi, ta zvoglojmë ekspozimin ton ndaj ndotjes. Mos dalim jashtë. Domethënë mos dalim jashtë, mos dalim në vend. Mos bëjmë vrapoj, mos mirëmi me sport. Mos tajrosëm dhomën. Mos tajrosëm dhomën në momentin kur ne kemi ndotje të mëdha. Kjo është vetëm një prej masave. Sa i përket maskave, si të edhe ti, maskat, mbajtja maskave kundër Covidit, ka bërë që ne të mbrohemi edhe kundër infeksioneve tjera, do të thënë si gripat, influencat, apo rinovirus në ndryshëm, po ashtu ndoshta edhe ndimon e pakës edhe të ndotja. Ne kemi parë në shumë vendet të botës ku që përballen me ndotja, sidomos në Azinë lindore, maskat janë pjesë e kulturës tyre dhe marrin gjatë gjithë kohës edhe për ndotje, po edhe për shkak të infeksioneve të ndryshme respiratore. Ata kanë si një lloj tradite, le të them, kanë kështu të pjesë të fantazhme. Ne ende s'po mundemi ta kyçim tonë traditën dhe kulturën tonë në momentin që ne lirohen masat, zvoglohet numri i infektuar, ne menjëherë i largojmë maskat. Po, shpresojmë që në të ardhmen gjithmonë më shumë njerëz do të kujdesen pak më shumë për shëndetin e tyre. Për veten, në radhë parë. Tashmë është viti i dytë që po përballemi me COVID-19. Ka raste do të thotë kur ata që kanë kalu edhe kanë kalu me simptomatologji të rënduar COVID-in janë më të ndishëm sot në bronkitën, astma. Pikrisht është shumë pyetje me vend. Ne e kemi vërejtur që një grupi personave që sidomos i moshave të vjetër është ai grupi rizikuar i njerëzve që kanë pësuar COVID, personat me mosh shtyer edhe me probleme tjera shëndetësore, ata që kanë kaluar më skeqi, si themi, COVID-in me pneumoni të rëndë, që kanë qenë shtruar në spital, që kanë marrë oksigen, që kanë marrë trajtim intensiv, kanë tendencë që dhe më vonë të kenë probleme respiratore. Shumë prej tyre vazhdojnë të kërkojnë ndihmë edhe, si themi, edhe një vit e gjysmë, apo gati 2 vite, pas, domethënë, infeksionit. Kjo për shkakun që për fat keq Covidit e disa persona ka bërë, si themi, disa dëme që nuk riparohen plotësisht. Kjo është më pak e dukshme te moshët e reja. Moshët e reja në përgjithësi kanë tendencë ta kalojnë gati plotësisht dhe mos kanë probleme me shtesë. Por një grup i madh i personave që ka pasur një pneumoni të rëndë, që ka pasur probleme të mëdha, vazhdojnë të kenë her pas here problem. Unë kam parë shumë persona që
e referojnë këtë që, do të thënë që vinë dhe thojnë që prej Covidit nuk jam, do të thënë, i njëjti që kam qenë më herët, jam gjithmonë e mendishëm edhe ftofën më lehtë. Unë besoj që te ata ndoshta ka ekzistuar më herët një bronkit, por që ka, nuk ka qenë, si themi, i theksuar, edhe ka qenë, si më thënë, latent i fjetun. Covidi ka shkaktuar një pezmatim të madh dhe një farforme e ka vunë pa këtë problematikë, edhe tashti më kjo problematikë bëhet gjithmonë më dukshme edhe më acaruese si the edhe më që kërkon më shumë në trajtim. Kështu që për fat keq Covidi sidomos edhe një herë po them sidomos moshat e vjetra dhe moshë edhe personat që kanë pasur probleme shoqërore, që kanë pasur një pneumoni të rëndë, të ata ka shkaktuar domethënë simptome dhe vazhdon të shkaktojë simptomet edhe më tutje. Qartë. Për ta përmbyll bisedën, cila do të ishte këshilla juaj në prag të fillimit të këtyre problematikave të më të shprehura? Këshilla normalisht është që gjithmonë personat janë vigjilent ndaj ndryshimeve në shëndetin e tyre. Unë kam pa shumë persona që janë shumë vigjilent, janë shumë të kujdesshëm në momentin që kanë ndryshime në simptoma, paraqitjen e simptomave të reja, ndryshim në gjendjen e tyre shëndetësore, më njëherë kërkojnë ndihmë mjekësore dhe ata gjithmonë janë të fituar në kuptimin që e zbulojnë një problem që potencialisht mund të shkaktojë një komplikacion më të madh. Po ekziston edhe një grup i madh i popullatës që nuk dua të them që janë më neglizhent, po që një farforme i arsyetojnë si shtatë. Arsyetues gjejnë arsyetime, edhe kanë, si themi, atë frikën që të kërkojnë ndihmë mjekësore, kanë frikë të shkojnë te mjeku sepse mos pahiri dalin që janë smutët, pastaj duhet mirën me atë problem. Sidomos këtu i përfshin një grup i madh i duanpirësve. Duanpirësit kanë tendencë që mos të kërkojnë ndihmë mjekësore, shumë se e dinë që gjëja e parë që mjeku do t'i kërkojë atyre është që ta ndërprejë duhanin. Edhe pikërisht ajo është çelësi i trajtimit tyre, kështu që te këta persona që kanë tendencë të mos kërkojnë ndihmë mjekësore përkundër simptomave tyre, sepse ata arsyetohen me një koll të mëngjesit që është e zakonshme të duan gjit, por nuk është e zakonshme si thashë më herët, asnjë koll. Ata duhet bëjnë një klinik, se themi një kontroll klinike, jo një herë, por periodike, sepse gjatë gjithë kohës janë duke ekspozuar në tymidoni që është shkaktari kryesor i bronkitit, edhe shkaktari kryesor i sëmundjeve obstruktive që potencialisht janë shumë të rrezikshme për shëndetin tonë. Kështu që ata bëjnë një kontroll periodike, të shohin funksionin e mushrive të tyre, të kontrollojnë simptomat e tyre, përkesimin, ndryshimin e simptomave dhe momentet që kanë ndryshim, në përkesim simptomave, të kërkojnë menjëherë ndihmën e mjekut, jo vetëm në trajtimin e simptomës, jo vetëm në largimin e kollës, por të bëjmë ekzaminin më të thjeshtë. Për shembull, në Amerikë tash ka filluar bëhet screeningu e mushkrive të duanpirësve, njerëz që kanë pirë një kohë gjatë duhan, që janë moshë, i bën CT pa pas ndonjë arsye. Vetëm mjafton të kanë pirë duan dhe janë moshë, i bëhet CT apo tomografi kompjuterizuar që mënyrë që të parandalohet paraqitja një smundje kanceroze, të mos ose të themi të ngjindet në fazat e hershme të saj. Kështu që edhe ne duhet të mësohemi me këtë kulturën e parandalimit të smundjeve, trajtimit që në fillim, që në zanafill, para se të bëhet më të mëdhaja të shoqëruar me komplikacione. E kuptoj. Doktor, unë të falenderoj shumë. Që ishe pjesë e programit tonë, për të këshilla shumë të kapshme për të gjithë, edhe besoj se edhe shikuesve ju kemi ndihmuar sa do pak në këtë fillimin e sezonës së bronkiteve dhe astmave. Faleminderit për ushtrimin.